frigjera që turistët duhet i shmangin kur e vizitojnë Kosovën? Për për zotë, do neve që kësha bo një lutje, si do mas keqo me thonë zvitrës, targas, më zëzit një, prezendime kujdes, më zëzit një, si krezi që dhe një fjallë, edhe, hajde dhe t'ju knaq në brend, pse po thuti që po vëzisin krezi? Shumë krezi, vëllë e vëzisin. Wow, nështë pse ata i kanë rrugë të hapura dhe s'kan kësi të loashe, e vëzitin, që që shdo ashtë me vëzitin, a këtu nuk ja u lejojnë a me qenë normal në komunikacion? Vëllë, nuk e dire që këtu janë pikas për aksidente edhe për rëmujen që e bojnë. Okej, do më thonë, këshila jote për ta është, mos hajdeni me vetura, hajdeni veç muknojnë, që këpni në takse, në trafik urban e tjerë. Pa. Mos me vozit motorin në Kosovë. Pse? Se është shumë rrezik, nuk të respektojnë. Vozit kosovar nuk të respektojnë, nuk e respektojnë as edhe një pikë motorin. A jeti motorist? Unë vetë jam motorist. Po. Është shumë rrezik me vozit motor. Po qatë shumë që e du, prap voziti, po shumë rrezik. Do më thoni, kësha thonë që mos me vozit motor në Kosovë. Në cilin pjesë Kosovës vozit motor? Po du jef Prishtin, Lapjan jam, ma shumë Prishtin, se vesh po du jef vesh Gjumin që e bëj. Jo, mëre na në Prishtin, unë e thash një dit, ju ktheva autobusit 4 shke, ja përgja t'lutëm, le mu me kalu. Aj e kish bloku krejt rrugën, du me thonë, aj kish përparsi, jo, ne, për na nuk jepim hapsir edhe përparsi as edhe një tjetër automjeti në komunikacion që është, jemi të mërshëm. Lema motorave. Lema motorat. Edhe dhe? Mos me frekventu rrugën po dujev Prishtin një herë, po një herë, se është me... E kam i ra për me shkum po dujev, se ka po dujev vende turistike me po, jash zakonisht shumë. Më në me shku për katune janë anej për si qef, Sharbanë, më në shku direkt në Orlanë, kështu që... Okej. Po dujeve ka liqenjë në Batlavës për e vizitë. E ka Orlani edhe mund pëlqenë. Shumë. Faleminderit shok. Dëgjojmë. Tung tung. Ma në fund mu dëgju na prej këtij vendi magjik ku ti jeton. Çka e veçon tek Sasin? Janë njerëz friendly, janë super friendly. Aha. Edhe pasërtia që se ka shumë, se ka shumë shtete këtu në Texas, në Amerikë. Në Amerikë. Që sa vite jeton në Texas? Unë jetoj që 5 vjet. 5 vjet. A ke ardhur për këto 5 vjet në Kosovë? Po, 5 herë. 5 herë? Perfekt, po këzona shumë. Dhe vleta, po dojnë impakte... Nuk më marrën asë një herë, Kosovë. Po, nuk dyshoj. Uroj që i ke gjithë jetën mirë atje, që po trajton jetën mirë në Amerikë. Edhe... Më po mërojtën shumë mirë. Nuk dyshoj. Dhe vleta, tri gjëra që turiste duhet mi shmonë kur vinë në Kosovë. Cilat jënë si pas teje? Janë dy gjona që këm po me së teme. Liqenet, batlovën edhe badosin mos me shprizu për mu lo, si dhe mos e më kuën e mëzit, se i kom po eskavator të nëzirë dhe jo se zovë, si me i thonë, edhe paramenoj që farazikë mundet më kuën për një pjestor, një dhe mu futa të mu lo, kur mundet me qenë një grupë më brenda ujë. Uff, zduas me mendu. Dytë cila është? E dyta është Brazovica, dhe që është vend i rollë, vend i bukur, pa dikën që e nje atë pjesë mësë shkën asë në turistë. Pse? Se zakonisht dolin prej zona, sepse nuk i kanë vijat e dupra i lëvizin shumë shpesh. Guidat, po edi, unë në faktë jëmë shku 2-3 jarë veç me një shoqe, po nështë apëse unë jëmë pak edhe person që kom qef me bo hajke, kësi sa ne? E jo më gjithë i qyrsh. Pjesë e Kosovës edhe shkonë ma shpesh. Mire, ki turista duhet me pas kujdes. Edhe tretë, cila është? Edhe tretë, unë jetoj, jam për Gjilani, dhe unë jetoj në Gjilani, kështë që rrugë Prishtinë Gjilani, dhe të kemë kujdes njërë, sepse është rrugat merët. E vetë me sa që të të shkonë në Kosovë, janë zhullat e kjerëve, që pëjtojnë. Se si do mos vasohës dhe mojtë natës në se kader. Se të sënë tjera në dvinë e të knashë në Kosovë, kështë të pra dhëtë nërë. A është diqka në Kosovë që ndodhë që ata nuk duhet me bo se mira që asoj rrugë, sepse është rëzeka diqka? Po, a cila rruga është ma rëzeshme në Kosovë? Cila? Rruga i kemi. Rruga e Gjilanit. Po? E rruga prej Glareve që shkëm në rektem klinës në pjesën atanë, për i stëge, për peja e pjesa. Ate e dy rrugë ma të rëzeshme që ka Kosovë për momentit.
Faleminderit shumë për telefonatën, të uroj ditë mbarë dhe të fladitshme.